Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabbal alamin. Të gjitha falënderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahut te baraka wa ta'ala. Dëshmojmë se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush tjetër përveç Allahut Jalla Jalaluhu, dhe dëshmojmë se pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wasallam ishte rob prej robërve të tij dhe ishte I dërguari I tij I fundit. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij të rima dhe besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Pastaj të nderuar vëllezër besimtarë, falenderojmë Allahun Jalla wa ala për mirësitë e shumta të panumërta të cilat na rrethojnë. Thot Allahu Jalla wa ala në surën An-Nahl: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo mirësi që e keni, qoftë ajo në syrin tuaj e vogël apo e madhe, qoftë ajo mirësi e hershme apo e vonshme, qoftë ajo mirësi në veten tuaj, qoftë ajo mirësi që e dini apo nuk e dini, është vetëm prej Allahu Jalla Jalaluhu. E prej këtyre mirësive më të mëdha që Allahu Jalla Jalaluhu na ka dhëruar me to, është edhe Islami, udhëzimi që Allahu te baraka wa taala na ka dhënë. Thot Allahu Jalla Jalaluhu në surën Yunus, ku I drejtohet krejt njerëzve, edhe I thret me thirrjen ja eyyuhan nas, o ju njerëz, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi as-sudur. O ju njerëz, ju ka ardhur juve një këshill prej Zotit tuaj, një këshill e cila është tepër e vlefshme, edhe që ka peshë tepër të madhe, për shkak se është prej Zotit tuaj, ai I cili ju njeh juve më së miri. Wa shifaa'un lima fi as-sudur. E ajo që është këshill, në njëjtën kohë është ilaç për ato që keni në gjoksat tuaj, është përcjellim për zemrat, është ilaç shërim për zemrat tona. Wa hudan, është edhe udhëzim. Wa rahmatun, është edhe mëshirë lil mu'minin, për besimtarët. E çka është kjo? Është Kur'ani. Fjala Allah te baraka wa taala. Është Islami, shariati, wahi I cili ka zbrit prej qiellit, Kur'ani dhe Suneti. Në vazhdim thot Allah Jalla Jalaluhu: "Qul bi fadlillah." Thuaj, o ti njeriu drejtohet krejtve. O Muhammed, thuaj njerëzve: "Bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu." Me mirësinë e Allahut edhe me mëshirën e tij, me çato ju gëzoni edhe krenoni. Huwa khairun mimma yajma'un. Kur'ani, fjala Allahut, Suneti, wahi, shpallja, është më e mirë se sa ajo që njerëz që dojnë shumë dynjan e mbledhin. Për atë arsye falenderojmë Allahun te baraka wa taala për çdo mirësi, ndërto mirësia e vllazëllakut, që na mbledh veç për hir të Allahut Jalla Jalaluhu. Keni parasysh se kjo është një seri e re që po fillon me lejen e Allahut te baraka wa taala, me titull komentimi apo shpjegimi I librit të edebit, apo kapitullit të edebit, e që është kapitull prej kapitujve të Sahihut të Buhariut. Edebin është qep përkthehen me disa fjalë: etika, mirësjellja, sjelljet e mira në përgjithësi, morali e kështu me radhë. Ky kapitull gjithsej përfshin 256 hadithe, që kanë me u shpjegu me lejen e Allahut te baraka wa taala. E krejt këto hadithe kanë të bëjnë me etikën edhe mirësjelljen. Nëse e keni lexuar një herë Sahihun e Buhariut edhe keni hap, Buhariu kur e ka shkruar librin e tij e ka ndonë kapituj edhe nën kapituj. Secili kapitull, që është tash për shembull na kena kapitullin e etikës, I ka disa nën kapituj. E këta nën kapituj I ka emërtu Buhariu, Allah më shëroft, me disa emra tepër të bukur edhe tepër të rëndësishëm. Saqë shpesh herë edhe gjykimi që ka me ardhur për atyre haditheve kuptohet prej vet titullit të këtij nën kapitulli. Ndërsa sot me lejen e Allahut te baraka wa taala kena me trajtu hadithet që vinë vetëm në 4 kapitujt e parë, e që janë bamirësia dhe mbajtja e lidhjeve, njerëzit që më së shumti meritojnë mirësjelljen dhe kujdesin ton, e dyta, e treta, në xhihad shkohet vetëm me lejen e prindërve, apo sheni sikur gjykimi këto vetë po të kallzon që ç'është gjykimi. S'bën me shkuën xhihad vetëse me lejen e prindërve. Po të kallzon që çeta njerëzin që e meritojnë me u sill mirë me ta dhe më shumë të duhet më kujdes për ta.
Edhe katërta, askush të mos i shaj prindrit e tij. Këto katër. E ne parimisht vëllezër dashur e dim që pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam e kemi shembull për gjithçka në jetën tonë. Për gjithçka, ndërto edhe për edukatën dhe për sjelljen, nëse dojna me mësua etikën edhe moralin e mirë, kena me mësua prej pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thot Allahu te baraka wa taala për të në surën Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me të vërtetë në të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam e keni pasur shembulltyrën më të mirë. Andaj ai që don me mësu edukatën edhe moralin e mirë, le të mëson prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në surën Al-Qalam, Allah e lavdron shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe moralin e tij dhe i thot: "Wa innaka la ala khuluqin azim." Me të vërtetë jo Muhammed je në një shkallë tepër të lartë të moralit. E si mos jetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë shkallë kur Allahu te baraka wa taala është ai i cili ka eduku. Sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu në surën Ali Imran thot Allahu jalla wa ala: "Fabima rahmatin min Allahi linta lahum." Për shkak rahmetit që ta ka jep Allahu azza wa jall ty o Muhammed, je tregu i but me njerëz që ke jetu me ta. Si shkak i mirësisë dhe mëshirës që Allah ta ka jep, ti je tregu i but me ta. Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik. Sikur ti o Muhammed kishe me qenë i ashpër, edhe kishe pas zemrën e ngurtë, njerëzit ishin largu prej teje. Fa'fu anhum, pastaj e urdhron me disa pjesë të etikës apo të moralit. Fa'fu anhum, thot falë atyre. Wastaghfir lahum, edhe kërko falje për ta. Washawirhum fil amri, edhe kur ti je me sahabit edhe ki nevojë për dikon prej tyre, konsultohu me ta. Shawirhum fil amr, konsultohu me sahabit, me shokët e tu. Fa idha azamta, kur ti vendos diçka o Muhammed, fatawakkal ala Allah. Atëherë mbështetju Allahut. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Nga se me të vërtetë Allahu jalla jalaluhu i don ata të cilët i mbështeten atij. Po ashtu në surën At-Tauba, Allahu jalla jalaluhu e lavdron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shumë. Edhe ju drejtohet sahabive, ju thot: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Juve ju ka ardhur një i dërguar prej Allahut nga mesi juaj. Kjo është mirësi e madhe me ardhur një i dërguar prej mesit një venit, sikur që ka ardhur prej mesit sahabive radhiyallahu anhum. Çfarë cilësi ka ai i dërguar? Thot Allahu azza wa jall: "Azizun alayhi ma anittum." Azizun alayhi ma anittum, vujtjet që i keni jo, që i përjetoni. Lloj-llojshmëritë e vujtjeve që i keni janë shumë të rona për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Është njeri i dhëmshëm edhe kujdeset për juve. Harisun aleikum, kujdeset shumë për juve. Mundohet shumë për juve. Bil mu'minina raufun rahim. Dhe ai pejgamber kur rën me besimtar, çfarë sjellje ka? Është raufun, i butë, rahimun, shumë i mëshirshëm. Po kjo nuk është vetëm për besimtarët. Kjo është për krejt krijesat që Allah te baraka wa taala i ka kriju. Thot Allahu jalla jalaluhu në surën Al-Anbiya: "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm se rahmet, mëshirë për të gjitha krijesat. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pastaj e transmeton Imam Muslimi, Allahu mëshiroft, dhe të tjerë, një hadith nga Sa'd ibn Hisham ibn Amir al-Ansari, i cili është prej tabinëve. Shkon njerë prej herave të Aisha radhiyallahu anha dhe i thot: "Ja ummul mu'minin, o nëna e besimtarve, anbi'ini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Tregom ti mu si ka qenë etika dhe morali dhe sjellja të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ka shkuar ka pyet njerin kryesor, njerin që mas mirti e nje pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E patjetër që ata njohin mas mirti gratë e tij. E ka pyet Aishën, çysh e ka pas ai sjelljen pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha i thot: "Alasta taqra'u al-Qur'an?" Ti nuk e lexon Kur'anin? Ai thot: "Bela, patjetër o nëna besimtare, lexoj." I thot Aisha radhiyallahu anha: "Kana fa inna khuluqa nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam kana al-Qur'an." Me të vërtetë, sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kur'ani. Është për qëllim sjelljet që Allahu ka urdhëruar me ton Kur'an, ato i ka praktikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
disa transmetime tjera të Imam Ahmedi thotë kana khuluquhu al-Quran, më shkurt. Sjellja e tij apo morali i tij ka qenë vetë Kur'ani. E këtu vlen vllazëni me u cek, me u përmend edhe një hadith tjetër i cili transmetohet që nuk është i vërtetë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjala Aishës radhiyallahu anha, e cila thotë, thuhet se ajo thotë kana Qur'anan yamshi 'ala al-ard. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë Kur'ani i cili ka ecë përmi tokë. E kjo nuk është e saktë. Edhe në sened, po nuk është e saktë edhe në metën, në fjalët që i ka thonë, që thuhet që ka thonë Aisha radhiyallahu anha. Pse? Se Kur'ani është cilësi prej cilësive të Allahu xhalla xhelaluhu. Edhe s'ka mundësi që Kur'ani me qenë i krijuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është krijes, sikur krijet krijesat e tjera. S'ka mundësi që një cilësi e Allahut me ecë përmi tokë. Edhe në sened është i dobë sikur sened, po edhe vetë metni është, domethënë, që bjen kundërshtim me parimet fetare. Po fillojmë me lenin Allah te bareke ve teala me në kapitullin e parë, cilin e ka quajtur Babul Birri was-Sila. Në kapitulli me emrin bamirësia dhe mbajtja e lidhjeve. Në këtë në kapitull Buhariu Allah mëshiroft e ka përmend një ajet edhe një hadith. Ajetin e parë që ka përmend është në surën Al-Ankabut, ku thot Allahu te bareke ve teala wa wassayna al-insana biwalidayhi husna. Me të vërtet ne e kemi urdhëruar njeriun që të sillet mirë me prindërit e tij. Këshilla për sjelljen e mirë ndaj prindërve. Wa in jahadaka litushrika ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Pastaj Allahu thot, nëse prindërit e tu, o njeri, sillen keq me ty, edhe të fusin ty me zor pa dëshirë, që me i bësh shirk Allah te bareke ve teala dhe insistojnë këta, fala tuti'huma, te mos i paso ata, mos ju bend atyre. Nga se e përmendim inshallah në vazhdim që nuk lejohet me u bind dikujna kur të shtin me i bë haram Allahut te bareke ve teala. Ilayya marji'ukum. Që përmbyll Allah azza jalla jetin. Tek unë është kthimi juaj. O ju njerëz, o ju fëmijët këtyre baballarëve dhe nënave. Allah azza jall na ka urdhëruar me u bind edhe babës edhe nënës. Edhe na ka urdhëruar nëse na shtin me bë kufër edhe shirk, mos me ju bind. Mas këtyre urdhëresave thot ilayya marji'ukum, tek unë është kthimi. Fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. E pastaj un ju tregoj juve se çfarë keni vepruar. A është për qëllim që Allahu veç ju tregon rreth venditën e gjykimit që për shembull ti ju ke bind prindërve, ty s'ju ke bind. Edhe çikaq? Jo, Allah te bareke ve teala me këtë ajet me kuptu që ju tregoj se çysh keni vepruar dhe ju marr në llogari. Ai i cili ka merituar përmes kësaj xhenetin futet në xhenet me mëshirën e Allahut. Ai i cili përmes këtyre urdhrave e ka merituar xhehenemin, Allahu azza me drejtsinë e tij, nëse nuk e fal, e fut në xhehenem, Allahu na rujt. Ndërsa hadithin që përmend Imam Buhariu këtu në këtë kapitull është hadithi i Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, i cili thotë sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah. E kam pyetur të dërgumin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, cila vepër është më e dashur te Allahu te bareke ve teala. Kësi gajle kam pas sahabit, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Amo këta i kam pas gajlet kur kam pyet me punu me çata që kam ju përgjigj me ta pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo sikur na sot që pyesëm shumë, po pyesëm vetë sa me pas diçka sikur informat, me ditë që kur përmendet me xhlis me thon po unë e di këta, edhe më mburr me ta dhe me pas vetë sikur informat. Jo. Këta kam pyet që me punu për ata. Kur e ka pyet ejul amel ahabbu ila Allah, cila vepër është më e dashur te Allah, ai menzi s'ka prit mu përgjigj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me vepruaj me atë vepër, edhe me shtim menja në praktik. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj ka thonë as-salatu ala waqtiha, përgjigja e parë. Vepra më e dashur te Allah është namazi në kohën e vet. Pastaj ka pyet Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, thumma ayun, e pastaj cila vepër është më e dashur te Allah azza xal? I thot birrul walidain. Sjellja e mirë me prindërit. Për këtë arsye ka pru Buhariu këtë hadith në këtë vend, se ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sjelljen e mirë me prindërit. Pastaj ka pyetur një herë thumma ayun, e pastaj ja Rasulullah, cila është më e dashur te Allah? Ka thonë el jihadu fi sabilillah. Lufta në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Pastaj Abdullah ibn Mas'ud i thot haddathani bihinna. Këto trijat më ka thonë i dërguami i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Walau istazadtuhu lazadani. Edhe sikur të kisha pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i thon thumma ayun,
e pastaj cila vepër është më e dashur, kish më kallëzu edhe të katërtën edhe të pestën. Po, thot çka që kum pyet, çka që më ka përgjigj i dërguami i Allahut sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Përgjigja e parë, namazi në kohën e vet. Sa i përket namazit, elhamdulillah, e dim krejt vlerën e madhe të namazit, edhe vlerën e falës së tij në xhami, edhe vlerën e falës së namazit me xhamat, krejt këto elhamdulillah, i dim krejt çka nametit është me praktiku. Po unë kum përzgjedh një ajet në surën At-Tauba apo në surën An-Nisa, ku Allahu xhalla xhelaluhu flet për luftën, edhe për gjendjen e luftës. Aty i urdhron namazlit besimtarët që me u fal e para me xhamat. Edhe aty, edhe në luftë, i urdhron me u fal me xhamat, me u fal bashkë, jo vetë mu fal. Kjo e para. E dyta, në këtë rast, Allah azza wa jalla ju thot: "Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta." Me të vërtetë namazi për besimtarët është obligim prej Allahut te bareke ve teala mu fal në kohë të caktuar. E ka fillimin edhe mbarimin e vet, secila kohë. Nuk lejohet me lon namazin jashtë kohës që e ka. Vetëm në disa raste që i ka përmendur edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse dikon e nxen xhumi, edhe nuk i del xhumi hiç vetëm mas namazit, atëherë normal çohet edhe fal më një herë. Ose nëse harron namazin, ndodh edhe kjo kanë herë që dikush mundet me harroni namaz. Ka hi namazin harron edhe i del koha. Kur ka ai breng të madh ose diçka, Allahu na ruaj. Në këto raste po lejohet më fal edhe mas kohës. Po në përgjithësi do të më fal në kohë. Saqë Allahu ju ka thonë: "Fa idha qadaytumus salah", kur të falni namazin në kohë të luftës së frikës, ashtu në xhihad kur thini, "Fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum." Përmendeni Allahun në këmbë, ulur edhe të shtrirë. "Fa idha tuma'nantum", e kur ju të qetësoheni, masi që të kryet lufta, edhe keni kohë me pushu pak edhe me u qetësu, "Fa aqimus salah", atëherë faleni namazin në formën më të plotë. Edhe këto e thotë, domethënë, këto që përmendëm deri tash, "Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta", me të vërtetë namazi është për besimtarët obligim në një kohë të caktuar. E dyta që përmend Allahu në këtë hadith është që përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë: "Thumma birrul walidain." Pastaj vepra më e dashur te Allahu është sjellja e mirë me prindrit. Krejt e din që do të më usill mirë me prindrit. Po, a unë lërë në kush me pyet vetëm pse do të më usill mirë me prindrit, edhe me i meditu shkaqet se pse do të më usill mirë me prindrit, që me ju rrit njerit imani hala më shumë edhe me ju bind urdhrit Allah te bareke ve teala. E para është se prindrit, Allah i rujt edhe i mëshiroft ata që kanë vdek, janë shkak për neve që gjindemi sot në dynja. Sigur mos të ishin kon prind, nas ishim kon këtë dynja. Allah te bareke ve teala i ka kriju që ata prind edhe i ka bo shkak që unë edhe ti me lind. Veç që të sebeb, nëse njeri menon edhe thot që ky baba jam edhe që këna nem jenë shkak që unë jam sot edhe jetoj, ata do të mi u binde dhe mingu në qka do që i urdhron prej urdhrave të mirë që nuk bindesh me ligjet Allah te bareke ve teala. Kjo e para. E dyta, mos flasim për netët e shumta që i kalon edhe baba dhe nana, sa në fëmijët e vogël pa gjëm. Allah te bareke ve teala në surën Al-Qasas thot: "Wa min rahmetihi ja'ala lakumul lejla wan nahar litaskunu fihi." Thot prej mëshirës së Allahut është që ka kriju natën edhe ditën, natën e ka kriju jo me pushunta. Lind fëmia subhanallahu dhe nuk ka mundsi prindi, as baba as nana me pushun çat natë që Allah ka kriju për ty që me pushunta. Tani mos flasim për edukimin në forma ndryshme, veçanërisht edukimin fetar. E mos flasim për mësimin, mos flasim për gjithanjen që është tek nanat ose te shtatzania që marrin fëmijët në bark. Krejt këto nëse njeri nalet edhe i menon edhe i kujton sa më shpesh, këto bëhen shkak me lejen Allah te bareke ve teala që njeri më u bind prindvet vet. Edhe më kon shembull edhe më kon prej robëve të Allah te bareke ve teala të mirë. Ka ajete shumë ku Allah azza wa jalla na thret më u bind edhe më ngu prind ton. Ndërto ajeti i surës Luqman. Thot Allah jalla jalaluhu wa wassayna al-insana biwalidayhi. Na kena urdhru njeriu më sill mirë me prindët e tij. Edhe më një herë del te nana. Flet për nanën më një herë. Nga se puna e nanës që e bën për fëmijën e vet edhe mërzia e madhe që ka nana edhe hjekat e mëdha që i ka nana për fëmijën e vet janë më të mëdha se sa ato të babës. Thot
hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. E ka mbajt nëna e tij në barkun e vet, dobësi pas dobësie, vështirësi pas vështirësie. Ka pas vështirësi 9 muaj, tani ka pas vështirësi mas 9 muajve edhe me pru me qit një jetë atë fëmijë. Wa fisaluhu fi amayn. Edhe Allah tregon që largimi i këtij fëmijës apo kësaj foshnje prej xhirit është brenda 2 viteve. Brenda 2 viteve do të më largu, siç thot Allah te baraka ve teala në surën Al-Baqara, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn. Nënat, ato që dhojnë gji, ju dhojnë gji fëmijëve të vet 2 vite të plota. Liman arada an yutimma ar-radha'a, për ato që dojnë me plotësu gjithënjen 2 vite. Pastaj thot anishkur li, a urdhron çdo rob të Allahut azza xal. Edhe keni kujdes me çka urdhron. Anishkur li. Trego falënderues ndaj meje, o robi im. Më njëherë mas kësajna, wali walidayka. Edhe trego mirënjohës edhe falenderoj 2 prindët e tu, babën edhe nënën. Ilayya al-masir, edhe dije që kthimi është vetëm tek unë. Sa përmendet kthimi vllazni, Allah azza xal këta na thot që me kuptu që na kena me jep llogaritë Allah azza xal. Jo veç me ditë si informatë që kena mu kthy te Allah. Po me menu që kur të kthehemi te Allah kena me jep llogari për këto urdhra të Allah xhalla xhelaluhu. Vazhdim të këtij ajeti sura Luqman thot wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Një sikur në surën sikur në ajetin që përmendim në surën Al-Ankabut, nëse ata ty këmbgulin domethënë ndaj teje që ti më bë shirk, atëherë mos ju bënd atyre. Për shkak se transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij një hadith nga Ali radhiyallahu anhu ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot la ta'ata fi ma'siyati Allah. Nuk lejohet me u bind njerëzve e me i bë gjuna Allah te baraka ve teala. Nëse dikush të thot mos e fal namazin. Që fatkeqësisht ka kësi prind që i urdhrojnë fëmijët e vet mos mu fal për shembull, ose mos më bëj diçka çka tjetër prej urdhrave të Allahut azza xal, këtë rast nuk do të mingu. Innama at-ta'atu fil ma'ruf. Me të vërtetë bindja ndaj njerëzve është veç në ato të mirën, në ato që lejohet, që nuk bën kundërshtim me shariatin e Allahut te baraka ve teala. E na dim që në fen ton Allah azza xal i ka kriju disa njerëz që ju ka jep pak më shumë përparësi, edhe ka urdhëruar tjerët me ju bind atyne. Ndërta janë prindërit që urdhërohen fëmijët me ju bind atyne. Pastaj është burri që Allah azza xal i urdhëron gratë me ju bind burrit. Po ashtu janë edhe prisit e besimtarëve musliman, që Allah azza xal i urdhëron krejt muslimant me ju bind prisave të tyre. Qofshin ata drejt apo zullumçar apo fasika, sa problem. Nëse janë musliman, Allah azza xal kështu na urdhëron. Edhe na do të me ju bind Allah te baraka ve teala, do thotë që ai na urdhëron. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Subhanallahu vllazni, thot nëse ata ju shtin me mbomu shirk, mos i dëgjoni, po prapse silloni mirë me ta. Në çështje dunjos, edhe nëse janë prind mushrikin, i bojnë shirk Allah ditën edhe natën, na e kena obligim me ju bind aty në për aq kohë sa nuk na shtin me bë diçka gjuna Allah te baraka ve teala. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Sillu mirë me ta në çështje dunjos. Tash paramendo vllazni, na që i kem prind e mirë dhe i kem muslimanë dhe i kem të udhëzuar, sa do të na më ju bind aty. Secili le të nalet edhe le të mediton. Pastaj në surën Al-Ahqaf, Allah azza xal e përmend një ajet ngjajshëm ku thot që i ka urdhëruar njerëzit me ju bind prindërve të tij. Dhe prapë përmend subhanallahu nanën më njëherë thot hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Është lodh nana e tij shumë sa e ka mbajt në barkun e vet, edhe pastaj kur e ka lind. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Edhe gjithënia e tij së bashku me shtatzanin, thot Allah azza xal, janë 30 muaj. Qysh ka mundësi që kemu kon nëse e din dikush? Allah azza xal thot e ka mbajt në bark nana fëmijën e vet, edhe në momentin që ja ka nal gjinin, këto bashkë më bëhet 30 muaj. Është për qëllim që 2 vjet i ka dhënë gjë. E që i bën 24 muaj. Edhe 6 muaj tjera e ka marrë në bark. Do të thonë njëri zakonisht
fëmia kur të lind, ka mundësi kur të lind, pasi që të plotson muajin e 6, me pas jetë edhe me jetu. Kjo është për qëllim. E ka marrë për shembull bark të saj për 6 muaj të plot, pastaj e ka lind dhe i ka jap xhi për 2 vite me radhë që 24 muaj. Pastaj Allahu xhalla xhelaluhu na tregon se si duhet me usill kur njeri arrin në moshë pjekurisë e qenë 40 vite. Thot Allahu te bareke ve teala: "Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana." Kur të forcohet njeri, edhe në trup, po edhe në mendje, e arrin atë majën e pjekurisë. Edhe i bën 40 vjet. Çka do të më bëjnë në atë kohë? Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Do të më lutë Allahun azza wa jalla dhe më thonë: "O Allah, mundsama mi falëndëru mirësitë që ti më ke jep mu edhe prindërve të mi." Do thonë do të më lutë vetëm për vete, do të më lutë Allahun te bareke ve teala për vete, po edhe për prindër. Wa an a'mala salihan tardah, edhe më lutë Allahun më mundsu me bëj vepra të mira që Allah është i kënaqur me to. Wa aslih li fi dhurriyyati, edhe më lutë Allahun xhalla xhelaluhu që më jep mirësi edhe udhëzim tash në pasardhësit e tij. Sigur ky që u kon pasardhësit i kujna, Allah tash edhe këta furnizon me pasardhës tjerë. Do të më lutë Allahun azza xhel edhe për baballar të nonat, po edhe për pasardhësit. Inni tubtu ilayka wa inni min al-muslimin, unë jam penduar tek ti dhe unë jam prej muslimanëve. Pse kanë zbrit këto ajete në surën Al-Ankabut, edhe në surën Al-Ahqaf, edhe në surën Luqman, këto ajete ngjashme, që Allah ka urdhëruar njerëz me ju bin prim vet. Transmeton Muslimi, Allahu mëshiroft, një hadith nga Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, i cili thot disa ajete nga libri Allah te bareke ve teala kanë zbrit për mua. Thotë më shkak se kanë zbrit disa ajete të Allah xhalla xhelalu. Ndërto këto ajete thot halafat ummu Sa'd alla tukallimahu abadan hatta yakfur. Është betu nana e Sa'dit, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, që s'ka mi fol Sa'dit asnjëherë derisa ai të bën kufër. Të mohan Allahun xhalla xhelaluhu. U betu për diçka që nuk bën me u betu. Wala ta'kula wala tashrab. Edhe është betu që as nuk ka me hangër ushqim, as nuk ka me pi, as në pije derisa të bën shirk dhe kufër, djali i saj Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Qalet, me çfarë preteksti, çfarë arsye ka pas kur i ka thonë kështu? Qalet za'amta anna Allah wassaka biwalidayk. I ka thonë ti po pretendon o sa që Allahu të ka urdhëruar ty më u bind prindërve. Atëherë bë shirk dhe bë kufër. Edhe leje fejnë Allahu xhalla xhelalu. E Sa'di a ka dëgju? Patjetër që jo. Ka se ka di që nuk lejohet më u bind dikujt tjetër përveç Allahu xhalla xhelaluhu. I ka thonë wa ana ummuk, unë jam nëna jote. Allahu të ka urdhëruar më u bind nanës, unë jam nëna jote. Wa ana amuruka bihadha, dhe unë po të urdhëroj me këto. Thot transmetuesi makathat 3 hatta ghushiya 'alayha min al-jahli. Ka nejt 3 ditë plota pa hangër dhe pa pi, edhe si ka fol Sa'dit, saqë edhe i ka rat fekt prej lodhjes të madhe. Derisa ka ardhur një prej djemve të saj, të cilën e kanë quajtur Umara, edhe ka jep ujë me pi. Faja'alat tad'u 'ala Sa'd. Edhe në këto raste kur u kfjell pas 3 ditëve, prap ka bëu dua kundër Sa'dit. Sa'd ibn Abi Waqqas djalit vet. فأنزل الله عز وجل في القرآن هذه الآية. Pastaj Allah xhalla xhelalu ka zbrit këto ajete që do të më ju bind prindve, po nëse të shtin me bëu shirku ose diçka, mos me ju bind atyne. Pastaj në një ajet tjetër vallazin surën Al-Isra, Allahu xhalla xhelaluhu urdhron me tauhid, urdhron me ibadet. Edhe më një herë mas tauhidit, mas hakut Allah azza wa jall, urdhron me sjellje të mirë ndaj prindve. Thot wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ka urdhëruar Allahu xhalla xhelaluhu mos me adhuru askën tjetër përveç tij. Më një herë thot wa bil walidayni ihsana. Edhe ka urdhëruar me usill mirë me 2 prind. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Nëse ti je gjallë edhe arrin ti pleqërinë e tyre, janë afër teje në pleqëri, qoftë
të dytë, po nashta edhe veç baba ose veç nana, nëse arrin pleqninë e dikujt apo i prindve tu, ose babës ose nanës. Fala taqul lahuma uffin. Mos i thuaj aty në as uf. Çikaq nuk lejohet më thonë prindve. As fjala uf. Mos mu bezdis prej kërkesave që i kanë ata. Se njeri kur plakët ka nevojë të madhe për fëmijët e tij, ka nevoja ndryshme. E do të më shërbëj aty në patjetër. E Allah në këtë rast të shërbeju, edhe sillu mirë me ta, edhe mos i brengos te ata, edhe mos ja thuaj as fjalën uf. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Edhe mos i kundërshto ata, mos i qarto ata, mos u bëj ashpër me ta me fjalë, po thuaj atyre fjalë të buta dhe fjalë të kajshme që i dojnë ata dhe i pëlqejnë ata. Wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma. Edhe trego modest me ta, edhe për ulo për ta, edhe tregoj mëshirshëm për ta. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Dhe lut Allahun, thuaj o Allah, mëshiroj ata dyt sikurse apo për shkak se ata janë kujdes për mua sa kam qenë unë fëmijë. Si shkak i asaj kujdeses të madhe që kam pas për mua. Krejt ato që i përmendëm, shtatzania, gjithonja, lindja, krejt sigurimi i kushteve ekonomike, gjithçka. Qysh ata janë sill mirë me mua ja Rab, edhe ti për çata mëshiroj. Kur ti sheh njëri prind të vet, në gjendje që kanë nevojë për dikon tjetër përveç vetes vet. Transmeton Imam Muslimi një hadith shumë të frikshëm nga pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu transmeton pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ku thotë se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. 3 herë ka thonë çit fjalë. E që i bjen qoft i nënçmuar. Qoft i nënçmuar. Qoft i nënçmuar 3 herë. Qila man ya Rasulullah. Kan thon sahabit, për kanë fjala i dërguami i Allahut, kush më koni nënçmuar kaq shumë që po thot 3 herë për të kështu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, man adraka walidayhi 'inda al-kibar. Qoft i nënçmuar ai i cili i arrin dy prindët e tij në pleqërinë e tyre. Pastaj thot njërin prej tyre apo dytë, s'ka lidhje, edhe nëse mbrin veç nanën ose veç babën. Çaj është i nënçmuar. Thumma lam yadkhul al-janna. Nëse nuk hin xhenet. Do thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në këtë rast ka thon kuptimi i hadithit është që tepër i nënçmuar është ai njeri i cili nuk hin xhenet, edhe pse babën ose nanën e ka plak edhe 10 vjet dhe ka nevojë për të, edhe ai nuk e bën punën që me hin xhenet. Është derë prej dyrëve xhenetit, me pas babën ose nanën ose të dytë, plaq të vjetër edhe të smut edhe njerëz që kanë nevojë të madhe për ty. Edhe para mendon dikush e ka çit mundësitar që Allah azza wa jalla ka jep, edhe nuk hen prap në xhenet. Për çet njeri ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam raghima anfuhu thumma raghima anfuhu thumma raghima anfuhu. Qofti nënçmuar ky njeri. Allah na mëson që kush e kena prind gjallë, mu sill mirë me ta dhe me fitu xhenetin përmes tyre. Edhe për fund vllazni, unë pata njët me shpjegu në kapitullin e parë, 2, 3 dhe 4, po pelojna veç me të parin, inshallah, pastaj herave tjera shkojmë pak më shkurt. Te hadithi që ka përmend Buhariu, hadithi i parë që tham, cilat vepra janë më dashura, hadithin e Abdullah ibn Mesudit radhiyallahu anhu, ka thonë, e para cila ke? Namazin kohën e vet, e dyta? Respektimin ndaj prindërve, dhe e treta? Al-jihadu fi sabilillah. Lufta në rrugën e Allahut te baraka wa taala. Edhe kjo do të thonë është për veprave që Allahu xhalla xhelaluhu i dën më shumë. E që përmend Allahu azza xhel vlerën e tij shumë edhe në Kur'an edhe në hadithe. Ndërto është ajeti i surës Al-Hujurat, ku Allah i përmend burrat e vërtet prej besimtarëve. Tregon kush janë besimtarët e vërtetë, tregon disa cilësi që i kanë ata apo do të më i pas. Thot për ta, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Besimtarët e vërtetë janë ata të cilët e besojnë Allahun dhe të dërguarin e tij. E pastaj nuk kanë asnjë dyshim. Janë të fortë, nuk i lojnë fitnë të ndryshme me shti
në zemrat e tyre dyshime. Jo janë të fortë, janë stabil në rrugën e Allahut te bareke ve teala. I kanë këto cilësi. Thumma lam yartabu. Besimin në Allahun, besimin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mos dyshimin, apo më thonë më mirë përqendrueshmërinë në fe, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Edhe bojnë xhihad, luftojnë rrugën e Allahut me pasuritë e tyre dhe me shpirtat e tyre atëherë kur kërkohet prej tyre, atëherë kur është nevoja. Ulaike humus sadiqun, me të vërtetë këta janë besimtarët e sinqertë dhe besimtarët që kanë pas për një me imanin e tyre. Kjo është një prej ajeteve ku Allah azza wa jall i lavdron këta njerëz. Ndërsa prej haditheve, mjafton hadithi i Enesit radhiyallahu anhu që transmeton Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, në dy sahihat e tyre, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la ghadwatun fi sabilillah aw rawha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një marshim i vetëm, një dalje e vetme në rrugën e Allahut te bareke ve teala, qoftë në fillim ditës apo në fund ditës, kur do veç një herë me dal në rrugën e Allahut te bareke ve teala, thot është më e dashur tek Allahu azza wa jall sesa dynjaja me çka konta. Sesa dynjaja me çka konta. Nga se Allah azza wa jall i dën besimtarët cilët e kanë imanin e tyre të vërtet, janë të sinqert me Allahun xhalla xhelalu, saqë janë gjendje me jep edhe shpirtin dhe pasurinë dhe gjithçka që kanë, veç me taku Allahun azza xhela ai me qenë i kënaqur me ta. Me kaq përfundon inshallah, elos Allahun xhalla xhelaluhu me na bëj prej besimtarëve me cilët ai është i kënaqur. Me na bëj prej besimtarëve të cilët hyn në xhenetet e tij pa llogari. Edhe elos Allahun azza xhel sidomos me na bëj prej atyre që sillen mirë ndaj prindërve vet edhe e fitojnë xhenetin përmes kësaj dere të madhe që Allah azza xhel e ka lënë të hapun për ta. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.